Jemi bo, jemi bo gati, jemi bo gati me një super talent që sonte e patë mesafer që nga ke knaq, po të regoj shumë sinqerisht. Amo, këtë pikturën, me këto më kisho ku krejtë. E, me që e dhra dhe për pikturën? Po. Këtë pikturë do t'jo dhëroj studjes uj. Falendej shumë. Ty shpetime dhe studjes uj. Falendej. Kemi në bralë, kemi me longë të në muri, sot të eksdojnë kjo emision. Kemi rujt me fanatizm. Falemderit. Falemderit e juve. Mos e një kërkuj, se ma vjedhim drejtën autoriale. Nuk ta vjedhim, sepse është drejtë autoriale e plotë e juja. Po vëjsh aka. Edhe zakonisht nuk po vjedhim mo shumë piktura, abdel, ka pak. Sko, po. A ti këto. Vesh kongë, ta shvesh kongë, sko, piktura shkoj. Shumë vërtet. A shkojmë, a jemi gati? E kemi këtu gati? We are ready, po presim. Okej, vazhdojmë. Tu pikturu, tu po muhabetu në ti ka pak. Shkojmë, aty ki... Dhe shtik qyri për në gjyë brushat njëre. A dërme të ofru pak karigen? Nein, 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 nein. Në s'kemi, kështu vesh pak. Okej. Karigen kish mujt vesh pak në ofru. Okej. Pa tjetër. Tash... Aty e ki... Kjo në gjyën e kafe është. Në gjyën e kafe, bravo. Në gjyën e kafe e ki mandej pak. Mandej? Jo, që shem të i përzi, unë, të i përzi. Kjo është në gjyë are. Bravo. Është një gjyrë shumë e bukur. O, është shumë e vërtet. Edhe, tash, pse, qka i, do më dhëmë, pse e kom zhjedhë në gjyrën Ari, me që është një ambient i ngrëtë në studion e juj. Edhe me Ari kemi mobilje të bungut, shumë e vërtet. Qesim e pas dita, pëshe. Bra. E tash, kur ta përstatni, përstatni me shta. Me në gjyrën? Me në gjyrën Ari edhe kafe. Kafe edhe Ari. E mu mdut pak më revullu, qëtu? Më të afru pak. Me kujdes. Po e vizatoj për ndyshe një vazot bukur. Një vazot bukur? Po, me qëllime e kom bon gjyrën pak ma të qelt. Po, si duke të dhe pak e kafta po nevojitit këtu. E kafta dhe pak. Shumë mirë. Njëri mas kesti në botë që pikturon jam une. Kur njët në dimi pikturu? Njët. Me të bo një lesë, unë do këtë si shpi. Me të bo shpi e në do këtë si zdiqka, si kur gjo. Shumë probleme kam me pikturën në në. Më bo dorë në gjyë. Kafta më pak. Gjyë në kafta pak. Bravo. A bo shumë për në gjyësha? Po, ma e bukur dhe në ma e trash. Mirë. Që më bo dorë në gjyë. Po të të në po të hargjohet, e një jesë me në gjyës. Jo, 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 se së... Kemi pala? Nuk më nevojitët shumë. Edhe pse pak më ka bon dorë me ngjyrë, po s'ka dertë. Nuk ka lidhje. Bukur. Po ku zesë me të folë, kur gjo? E, mund është me folë, mund është, mund është. Mund nuk më pëngonë. Po më do këtë jetë e bo Aiden. Ndoshta piktura juj, ndoshta kjo piktur, ndoshta nuk kjo pëlqej. Pse s'na pëlqen? Është një vazë shumë e bukur. Pse s'na pëlqen piktura që e bëm ti? Na pëlqen shumë. Do të mundon ata shka dhe ka dalë. Nuk kemi po shumë bukur. Me ngjyrë ose petë. Okej. Prapë nevojitet ngjyra e... Ngjyrë. E cila ngjyrë? Ngjyra e kaftë. Kaftë, aty bravo. Edhe ari. Po shumë pak. Shumë pak ari, ja? Shumë pak, ashtë pak mi dhanë. Ari ma. Vesë sa mi dhanë kështu. Sa mi dhanë shije ari. Unë mund të ngrijem kështu pak në kamë në zëspishmë. Pa tjetër. Pa tjetër. Nese mundësh, okej, bravo. Spesh punë, ha? He, spesh punë. Vesh të një mirë, komodë. Qërë shto? Që sa vjetë pikturon? Unë pikturoj, do me thonë që... që nga viti 2002, po do me thonë. Nga 2002? Po. Për ka sesht 14 vite? Po. Interesant. Kur e zbëllu për nërët parë pikturën? Po... Pikturën e kom zbulu, do me thonë, nga viti
Pikturën ma ka zbulu, domethënë, një amerikan. Një amerikan. Një shqiptar amerikan, ka qenë domethënë këtu në Kosovë. Okej. Edhe ai ka qenë domethënë i ka parë asist, domethënë, ka parë asist mua më ka taku. Edhe ai tha, "Yll ka mundet me pikturu." Unë mendova thash, ndoshta nuk do të kem mundësi me pikturu sepse nuk shikoj. Nuk shikoj domethënë. Po ai tha, me këngulje, tha, duhet me pikturu edhe me përvu, dhe më tha, piktura. Edhe vazhdova me pikturu? Pa tjetër. A vazhdojmë të këtë piktura këtu? Pa tjetër. Që fa në gjyë po duhet? Me qëtë një kom pak. Kaftër edhe dhe arit. Halo, me qëtë një. Shumë mirë. Ti marrova të në gjyë këtë dyja, as ba mi bo bashkë këtë dy në gjyë ata? Ja. Jo, a, okej, jo, po që që farë? Me pa ditë kësha pikturu vetën e? Që farë pyjtje pa lidhë, baj? Me dy durt, me të majtë edhe me djathë, në? Po, qështë në përshtatët mu. Me cilën do e shkru në zakonisht? Po, unë, ha, në shkrujt. Personat e verbër shkrujnë me, personat e verbër dhe më thonë shkrujnë me brajlë. Ashtë alfabeti për personat e verbër, ashtë alfabeti brajlë. Ama po përcim me dy durt për pektoroni, interesant, unë që to të majtë në vishë për orë, ku që sëmë në salmo? Unë i kom dy durt, zoti mi ka falë dy durt. Unë i kom dy hemisferat që të zhvillume, do më thonë. Edhe ana e majtë që e kontrolonë djathën, edhe ana e djathë që e kontrolonë majtën, kështu që me të dyja që e kom problem. Apo publiku? Mu që kja majtë, asa nuk unë vynë. Lerë ishte shtia, alo. Një dojë të fitje për ylken, hajde ylken. A ban ylka që të emën me të ndruvën, të alon yl. Qësh dush? Se yl je. Qësh dush? I të së problem. Tash, shpresoj, do më thonë, që u ketë pëlqy vaza kështu? E ka morë formën e vetë. Po. E ka morë formën e vetë. Edhe... Shpa këtu mos ka me një shka. Mira është. Po që s'ka me. Tash pa tjetër. Ja, tash i s'ka me të përgja. Tash pa e marë gjelë vërten. Bravo. A të eki. Po se e di unë. E ki haka dhe një ekspozit e ki pas ku në fundit? Po, unë e kom pas ekspozitën, dhe me thëmë për personat e verbër e kom pas në... Për personat e verbër e kom pas për ekspozitën në vitin 2008. E kom pas ekspozitë personale. Nuk kom kujto të asha vitit 3. Në falë, po do me të ronë në gjyra, mund është të pikturu se nuk të pjesë shumë. Okej, nuk të pjesë shumë se të leo me pytje dhe me... Kjo është një... Nese, une e mora me vizetu si vazo, pak e ka marrë si formën e ananasit. Amo, është vazo me ananas? Po. Ashta. Po, më ndoha diqka. E, tash. Qka do më pas me ndimu une? Tash une këtu për rreth, kome ndru metodën e punës. Okej. Kome qitë për rreth, kome bo me balona. Me balona? Unë e kam një balon në dorë që këta mbaj. Tash, ti, tash, dhe më thonë është puna që vetëm pak të tja. Hajde. E tash, kome bo, dhe më thonë, me balona për redh. Okej. Edhe kam e dalë shumë e bukur me siguri. Hajde, okej, nuk dyshoj. Nuk dyshoj. Unë tash këto... Sa të më ndimu une? Dush me më ndimu diqka me elon këtë brushën. Me elon brushën, okej, e mbaj une. A do në tjetër mbrush? Jo, s'pon vy një tjetër brush, se pon vy me një balonin. Balonin që unë tajap, e kam dorë? E për shembol, vetëm të afus dorën qëto. Po shkom për më pëlqit? Je i shala. Me bo me më pëlqit, nuk diqka bëj. Po shkoj ma spori? Me në gjyrën e kuqe. Halat? Jo, ka dalë qëpa. Kuqen? Në gjyma që të kuqen, po. Të kuqen po dhe shumë pak e kom prej. A do ma shumë, na? O, po e, më falë. Në gjyre ti që të kuqen edhe ndimon pak. Okej. Këtu dëna? Po, pa tjetër. Shumë, apo pak? Pak. E kom në gjyët kuqen? Mirë. Bravo. Se unë i përdori dy metodat. Edhe, e përdori edhe metodën e, metodën dhe më thënë me brush. Për përdori edhe në balon. Halak të se kom po kur me balon. Po,
Kirasin pe person. Vesë po shkon të më që ditë hala ma shumë. Pa tjetër. Edhe po më bebasën për të mirë. Së po më vjenë qështu e letë. Së po më vjenë, okej. Okay. Qështu. Ta shuni me qëllimin për zinë gjyrat këtu. Ta shti edhe në zanat tonë në veç të shikoj. Edhe të thëmë puna marë. Ti të sanë... Marë paq. E dil një rrim. Me shpa ka e kom këthim balonin mirë. Shumë mirë të këthy, e ke bo kajtë buz. Po që ashtë të duhet. Tash... Qëka tonë? Dhe në gjyrën e këtu. Qile në gjyrë? Në gjyrën. Në gjyrën e bardha po bronzë? Jo, po e marë pak. Ari. E, a të ndibajone? Po, pa tjetër. A banë me konë gjyra e ari mi këtë kuqen? Pa tjetër, okay. Që bojmë në një farë kombinimi këta. Kombinim fatal. Qashtu. E ka morë gjyra e ari, e ke këtu, përstoj që mjafton. A ti e kemi në në juj që zakonisht te asiston, po kësa i rodhë jam murë në këtë... Po së prish punë, nëna. Edhe pak, në thotë nona, Andi. Edhe pak, thotë nona, Andi. Edhe pak, thëtë nona, okej. Okay. Non? Jeftën, përëndirë non. Tash ti e ke këtu, tash vetëm të me... Okej, okay, shumë bukur. Shumë bukur, unë të mbaj. Për mbaju, në lirish, për në lirë. Si duket, nuk e kemi qitë mi. Bravo. Tash ti jemi mirë. Tash ti jemi mirë. Me shpak se me dorë të majtë punoj ma mirë, në. Bravo. E bëjmë një farë si lullet bukur. Më shpat? Se sper, nuk e kom bosh të përshas me vendin. E kuptoj. Edhe për atë arsye e kom pak ma të fështi. Kështë quat art abstrakt, apo? Po. Abstrakt. Ta është edhe pak që të njëjtë atë më gjyra. Edhe si pak nuk gjyra ori edhe kuq? Po. E morim edhe pak ori? Pa tjetër. A mos ta orin e kena hargju, këtja shumë, ta dish. A e se s'ka dërst. Nuk jem shumë mo. E dhe në pak kuqe me bubash me ari tash, apo? Po, okay. Kuqe me ari. Bukur. E kemi në gjyët. Ja, ta japu në balonën. E kemi ndorë. Se ma e bukur për delë. Oshtë të vërtet. Tash të shoku ka metune. Për motivim publik, në vyrë një duat rokiti në këto momente. Faleminderit. Faleminderit gjithve. Cile në gjyrë, përdo në gjyrë ka? Me është ashtu e shfar ka atë është njërë? Që kjo që shetu pak më fiksu, se e kom pak si të vështirë këtu shumë bukur. Shumë bukur. Tash. Qka donë? Shka po më vjë tash në gjyra, po më vjë në gjyra pak. Jo. Po më vjë pak në gjyra. Ta mendoj cilën me qitë. Po i që jesim në qëfar ka këtu? Pas ka të bardhë. Ka të bardhë. Ka bronzë? Me qesim bronzin se... Okej, okay. A donë me qitë one, me ta dy bukak? Qitë ti se. Falem dirit. Gjyra bronz. Nese tash, sot e ki rastin, dhe me thonë me... Me mësë pikturën? Me më asistu, po. Jo, me më asistu, se nuk thash që e mësante. Kush, ja, mësa, ja, këtu, e këtu zdijet. Po qëfar mëzun një një edhe 80 pikturën të një bozë mëzun, apo qëfar? Tash, ja, ta këmë dhonë. Këtu si përfaqen e lyme, dhe me thonë me... Okej, të jedin. Me ngjyrë. Unë po ta mbaj. Vazhdimisht. E që pak të shumë ku kam jetash. E bezdisëm publikun pak. Publiku besoj që nga mirë kuptonë edhe nga duar të rëket në fund, pastaj. Pas punës tonë, edhe ta së prish punë, në marisht. Mos shkrim ka vaza. Okej. Okay. Sepse... Në me prej. Po. Nuk dojmë me prej, me shpak. Mu budhura. Nuk ka problem se kemi ujë, sepse coja kompanina ka hap një bunor të olin këtu. Morim ujë sa të kemi nevoj me marë. Me shpak se... Qka dënë? Kom nevoj poshtë. Ata ngrej pak lartë në këto. E, kom qupa, nëllë, bravo. Ha, qashtë.
E ulim, apo jo? Shpak, jo, jo. Me shpak. Sepse nuk është pak. Edhe pak. Edhe pak në gjyrë çfarë? Bronz. Bronz. Ma jep. Asi në bronz, më falë. Cilën? Pak, gjelbër, shumë pak. Pak gjelbër, a bërë me morë me brush e me vendosë këtu? Pa tjetër, veç shumë pak. Shumë pak, se nuk dojmë me bo një farë, kështu një farë, shumë. Natyrë, kjo është natyrë, edhe okay. është një. Veç pak. Ta japë unë, palonën? Pa tjetër. Në rejgum. E di që t'lodha, e di që t'lodha. Jecëm ke lodhë, kam lodhë ty une. Ja, ja, unë për kundra zi, jem shumë. Qështët. Hala manata, okej. Okay. Ju kemi afru pak vazës. Largohemi pak. Po, okay. Për të arsye s'po du. Largohemi pak. Këto janë disa kombinime të ngjyrave. Edhe që tash mjafton me balon. Okej. Okay. Tash bëj balonin. Po. Tash skadon blushën. Po, po, tash blushën pak. Ja ku e ke blushën, e ke me ngjyrë të gjelbër të bën e gati, mundesh me kombinim tash ngjyrën. Jo, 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 mishim vish pak që. Do më thonë kjo është... Prekna, është një vetë mëj. Një vetë kjo. Se e vogël. T'kupi, për veç tu. Shpërthej e ma në fungës tani. I thash t'kupi për i mirë. Këtu ku ka ngellur disa vende, dhe më thonë po... Falë, ku beden që ka ngellë disa vende pa... Po e kom parafërsisht, dhe më thonë e kom... Pikturën, e kom... Kështu branda? Po e di që këtu rrethit qosheve, dhe më thonë që e kom pas, nuk e kom bo, dhe më thonë me... Me ngjyrë. Me ngjyrë. Tarë, shka të metët kjo? Që shpër mundës mi ofru kas nga dhe vazë, se s'pe prejkë me këtë ngjyrë në tjetë? Po, unës nuk e prejkë, se parafërsisht e di, dhe më thonë, gjithmonë e mati, po këtu nuk e mata. Tarë, që nëse edhe nëse e prejkë i s'ka dërtë, Sigurisht s'ka dhe. Të i fundi, kjo është e jona. Po, po, po. Për mundë. Tash, valoni thët, më ka bezdisët me këto ngjyra ju dhka. Valoni, ja, është djali koptushëm, i koptan të gjara. Valon, po vjen kec veç. Ja, s'ka lidi, besoj që ne mirë koptan. Tash, e yllë. A ju pëlqej piktura? Se kam pa ala këta, më bëroj? Qemi shpak, shpak. Që to që ka jesim pak mu homogenizu në gjyrat. Okej. Okay. Edhe balonin pak që tu. Balonin? Prap? Po, vesh pa jo me lymë në gjyrë. A jo me lymë në gjyrë. Se kjo vete ka në gjyrën, që to mundësisht me e mojt. Pa tjetër, rrushën. Dhe unë e të punaj këta. Që këtu. Po kom frikë mos pepreki... Nuk ka problem. Mos pepreki vazën. Jo, jo. Mos pepreki vazën. Unë e kom ngritë pak naltë, nëse do me prunë në fund pak për ta... Pa tjetër se na... Pikturë. Na e mushim pak, shto e bëjmë bukur e bëjmë. Bravo. Me shpak, që le ta merë, le ta homogenizohen, do më dhe në gjyrat. Jemi okej? Okay? Po. Sigurt? Sigurt. 3, 2, 1 publik me do të rëkitje. Ylka! Ylka! Faleminderit për këto emocione dhe për pikturën që na solle live, që na punove live faktikisht në emisionin ton në Kosovë Show. E unë bashkë me pikturën dhe me juve këtu së bashku, me publikun që kemi në sallë dhe me ata që na shikojnë nëpërmjet televizionit dhe rrjetet sociale, kisha me të falendëru për pjesëmarrjen në Kosovë Show. Duke të uroj shumë fat, sukses një jetë ty dhe familjes tona.
Thanks. Dhe të gjithë njerëzve që të përkrahin, që të dojnë dhe të respektojnë dhe të ndihmojnë me arrit aty ku ti ke dëshirë dhe ke qëllimin tënd. Faleminderit shumë. Çfarë kemi na thonë për në fund, diçka? Për fund? Faleminderit që më keni thirrë. Faleminderit që ke ardhur. Edhe kërkoj falje që jo morra pa kohën. Lutem, ishte knaqësi, sinqerisht po. Na ke knaqë, na ke emocionu dhe na ke ndrejtë sonte jashtëzakonisht emisionin tonë. Po ashtu, faleminderit shumë edhe për juve, sepse kjo është emision shumë, ka shikueshmëri të madhe. Faleminderit. Dhe po ashtu deshta me rastin me falemdëru shumë ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, zotit Qemajl Mingjozin. Edhe ne e përshëndesim zotin Mingjozi. Që ma ka mundësu, dhe me thonë të... Me maj, dhe me thonë javën e kalume, e kom pas ekspozitën. Ka qenë një eveniment shumë i bukur, shumë i frytshëm, që ka pas shumë publik, dhe me thonë sala ka pas shumë publik. Gja që kjo fakt më ka bërë shumë mundi mirë. Shumë mundi mirë. Faleminderit zotin Mingjozi, faleminderit ambasata Shqipërisë, faleminderit Shqipëri. Faleminderit shumë dhe ty që sonte në këtë bërë atu. Kom prishe ullën dhe në tonin edhe... Për fund, deshta me përmbyllë emisioni që shtu në vend teja, nëse bënë. Pa tjetër, përmbyllë, nëse përmbyllë për fundimisht emisionin, po ciklin e parë të misafirit parë, duke të ru shumë fat, e një piftur dhe ta mbojnë me fanatizim në emisionin tonë dhe mas 20 viteve do të ashesim në kanë, të ashobi sa përpara për në manë. Po, shpresoj me që hape që të bised, kërkuj falin, ndërsa që po e zes, po... Hitë, s'ka problem. Unë dhe me thonë ekspozitën, kër karakterit shqic, i kom shqit pikturat. I kom shqit pikturat. Pa tjetër edhe. Qa është ma e rëndësishme, ka qenë, dhe më thonë, një prift që cili kishtë alëmën me emision, dhe më thonë, prift Amerikan, edhe më ka ble një piktur 200 euro. Unë gjo që... Piktur 200 euro. Po, gjo që më ka bërë, dhe më thonë, jo që, dhe më thonë, 200 euro, jo që vlerë monetare, po... Problemi e që është vlerësu arti ime dhe jem ndihë shumë e lumëtër. Shkoft puna mbarë, e shkoft jetë mbarë. Ne do të kvitje për unë kërë që sonë të patëm nga Prizdeni, një artiste e talentume, e cila sonë të në dhuroj një pikturë që për neve është ma vleshme se gjdo gjo, apo se shumë qka që ne e kemi. Falem dhe i shumë, këna qi për neve. Qka me thonë, tjetë e sërëveç me ta puhtë dorëm, a jep dorëm? Me në gjyre. Shka lidhje.